Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla në një deklaratë për media leta ndjeka. Lidhur me këtë çështje, në fakt ka qenë një prej kryetarëve të grupeve parlamentare të opozitës, zoti Mediu, i cili ka kërkuar që të 11 kandidaturat e propozuara me firma deputetësh nga opozita të hynë për votim. Dhe ndërkohë që ajo që kemi bërë shumë qartë nga ana jonë është fakti se ka një detyrim kushtetues i cili përcakton numrin e votave që duhet marrë një kandidat për të qenë avokati i ri i popullit, që është jo më pak se 3/5 e anëtarëve të kuvendit të Shqipërisë. Ka një traditë sa politike, aq dhe parlamentare, që ka parashikuar që nga miratimi kushtetutës në vitin 1998 e që ka të bëj me nevojën e një propozimi që vjen nga opozita dhe dakordsinë që jep majoranca dhe në frymën sa politike dhe parlamentare të kësaj tradite, unë kam bërë shumë qartë që ne kemi marë zyrtarisht nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike si grupi më i madh i opozitës, nga zoti Ali Beja, i cili ka komunikuar publikisht edhe me ju dhe me publikun, dy kandidatura. Dy kandidatura, sikur se kam thënë, të pranushme, natyrshëm që në një prej mbledhjeve vijuese të grupit parlamentar të Partisë Socialiste ne do të shqyrtoj për të shprehur dhe natyrshëm në aspektin procedural. Ju e dini që të gjithë kandidatët kanë të drejtën për të hyrë në seancë, por ne jemi të detyruar në respekt të çfarë thot kushtetuta, në respekt të traditës sa politike dhe parlamentare, që të shqyrtojmë kandidaturat që ka sjell grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kontekst, mendoj që shumë e afërt në një prej seancave që do të vijojnë, në fakt jo e pasnesëme, asa jo e datës 24, për shkak se janë seancat të cilat janë përcaktuar tashmë çështjet, dhe këtu gjej rastin pastaj të them diçka që lidhet me seancën e datës 24. Por para se të flisim për seancën e datës 24, është hyrë për shkak të seancës së caktuar apo për shkak se zoti Ali Beja nuk ka bërë ende votat brenda grupit të saj për të bërë 84 vota për zgjedhur avokatin e popullit. Emri që ai kërkon që ta votojë edhe Partia Socialiste. Tani këtë pyetje bëni zoti Ali Beja, unë jam zoti Balla. Po, mendova që mos e keni diskutuar në konferencën e kryetarëve. Ajo që për mua më ka rëndësi është fakti që ajo që po ju them, ka një traditë që avokati i popullit të zgjidhet mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Dhe në kjo traditë nuk do ndryshoj as në këtë proces. Dhe prandaj po ju them që nuk ka të bëjë më fare në vlerësimin tim me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, por natyrshëm që Partia Socialiste si grupi më i madh duhet që edhe brenda vetes të ketë një diskutim për kandidaturat që kanë ardhur nga opozita dhe natyrshëm që kur shkojmë në seancë plenare, sikurse ndodh rregullisht që asnjëherë grupi ynë parlamentar nuk shkon në një vendimmarrje pa përmbyllur një diskutim brenda mbledhjes grupit parlamentar të tonin. Në nesër do të kemi një mbledhje grupi parlamentar, në fakt me një agjendë edhe ajo e paracaktuar. Do të kemi mundësinë që të kemi presidenten e grupit socialist dhe demokrat në parlamentin europian, zonën Iratse Garcia Perez, e cila do të ketë edhe një komunikim publik, por edhe një bashkëbisedim me antarët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Kujtoj që e gjithë Europa është një luftë, inflacioni i luftës po prek në mënyrë të barabart dhe të njëjtë çdo qytetar europian. Lufta e Putinit nuk është i luftë vetëm
ndaj Ukrainës, por është një luftë ndaj gjithë Europës dhe një diskutim për politikat e ngjashme që ndjekin Partitë Social-Demokrate kudo në Europë. Fakti është që Shqipëria është një ndër vendet e para që ndoqi një politikë të vendosjes së një blokimi të rritjes energjisë elektrike për qytetarët. Ato që sot thuhet që duhet bërë në shumë vende, ne bëm që ditën e parë luftës, në fakt e kishim bërë që përpara luftës. Pra, kemi vendosur një çmim fiks të energjisë elektrike për qytetarët, të cilët nuk janë të prekur as pak nga kriza energjisë që ka prekur gjithë Europën, dhe natyrshëm do të vazhdojmë me paketën rezistencës sociale, duke garantuar një mbrojtje sociale për gjithë ata që paguhen më pak ose për gjithë ata që janë shtresa në nevojë. Kështu që në këtë kënd vështrim nesër do të kemi diskutim dhe ndoshta po nesër mund të kemi edhe një diskutim për çështjen në fjalë. Por meqense më ndërpret, lejoni ta them. Lidhur me diskutimin në seancën plenare të datës 24 nëntor, qoftë buxhetit nën përnend dhe në tërësi, qoftë edhe të projektligjit për ratifikimin e marrëveshjes për portin turistik dhe të jahteve në Durrës. Unë mendoj që çdo qytetar shqiptar e kupton qartë që Alianca e Rublave i ka shpallur luftë këtij projekti të madh, më i madhi dhe më i rëndësishmi në historinë, jo 30 vitet që kanë shkuar, por edhe 30 viteve që do vinë për ekonominë e Shqipërisë. Bëhet fjalë për investimin më të madh të huaj që ka ardhur në Shqipëri, dhe një investim i cili shkon në 2 miliardë euro. Bëhet fjalë për investimin më të madh për numrin e vendeve të punës që krijon, sepse synohet të krijohen plot 12.000 vende pune. Bëhet fjalë për transformimin dhe vendosjen e Shqipërisë dhe të portit Durrësit si një pikë reference në mesdhe për sa i përket turizmit. Dhe keqardhja ime më e madhe është që ndërsa në kuvendin e Shqipërisë ditën e njëjtë ne diskutonim për procedurën e shqyrtimit në kuvend të këtij projekti. Koincidenca ndoshta e rastishme, besoj e rastishme, ishte që në parlamentin e Greqisë, opozita kritikonte qeverinë dhe i kërkonte shpjegime se si ka mundësi ky investim kaq i madh, po shkon në port Durrësit dhe nuk shkoi te porti Selanikut. Të bënte opozita në Greqi. Kritikonte qeverinë pse nuk e mori dot. Dhe ajo që është e turshme për opozitën tonë, është që opozita jonë kritikon qeverinë sepse e solli. Zoti Balla, opozita nuk kritikon sepse solli investimin, kush qëndron pas investimeve? Pas investimit kush qëndron? Qeveria e Emirateve të Bashkuara Arabe. Garantori i këtij investimi është qeveria e Emirateve të Bashkuara Arabe, që sa herë më jepet mundësia të flas para jush dhe sa herë më jepet mundësia të flas publik, duhet të shprehim mirënjohjen. Është një prej atyre vendeve që jemi larg në hartë, por që sa herë Shqipëria ka pasur nevojë për kujdesin e veçantë të princit të kurorës Asokoe dhe tashmë presidentit lartësisë tij Muhamet bin Zayed, ka qenë vëmendje e veçantë. Ditën e parë sapo ndodhi tërmeti, erdhën avionat me ndihmë nga Emiratet e Bashkuara. Sa po filloi pandemia, erdhën aviona me ndihmë me pajisje mjekësore nga Emiratet e Bashkuara, mos harroni të vaksinat që na erdhën dhurat nga qeveria e Emiratet e Bashkuara. Dhe për t'ia thënë çdo qytetari shqiptar, garantori i këtij investimi është qeveria e Emirateve të Bashkuara Arabe, një qeveri mike, një qeveri partnere e rëndësishme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në luftën kundër terrorizmit dhe natyrshëm një qeveri dhe një popull mik me shqiptarët. Sa i përket çështjeve që lidhen me pronësinë e tokës aty, me pjesëmarrjen e shtetit, nuk ka ndodhur në asnjë prej rasteve të tjera ku kjo kompani, ku qeveria e Emiratet e Bashkuara Arabe është garantuese të ketë investuar. Nuk ka ndodhur në Beograd, ku është investuar në waterfrontin, i cili është një prej investimeve që ka transformuar Beogradin, që shtetit ketë këtë përqindje kaq të lartë pjesëmarrje, pra që janë përfitimi i shtetit shqiptar. Për sa i përket çështjeve, çdo metër katror tokë aty është qarruar
dhe vërteta është që një pjesë e madhe, pjesa më e madhe do të jetë tokë publike sepse do janë lulishte, rrugë, gjithçka tjetër. Dhe natyrshëm mos harroni që pjesa që ka të bëjë me portin, pra është do të jetë përkohësisht tek privati sepse pas miratimit të kohës së marrjes me koncesion të pjesës së bazenit dhe të kalatave, i kthehet përsëri pronës shtetit shqiptar. Tani kaluan 30 vite. Kan kaluar 30 vite. Një investim i tillë në Shqipëri, a u bë dot? E bëri dot non grata bashkë me bashkëpunëtorin e sigurimit të shtetit, sepse po ti marrish të dy bashkë, non grata dhe bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, Partia e Parave dhe Partia e Saliut, nuk kanë bërë një gjë të tillë në Shqipëri. Dhe sot janë turur në sul, janë turur në sul kundër këtij investimi që është investimi, po ja them, më i rëndësishëm që ka pasur Shqipëria në 30 vite që shkuan dhe në 30 vite që do vi. Dhe ajo që është keqardhja më e madhe është që teksa Saliu dhe Iliri si bashkëpunëtor të bordoros së Kremlinit, që kur votuan kundër interesave të Shqipërisë dhe shqiptarëve, që kur votuan kundër OÇK-s, e kanë qartë lojën e tyre. Keqardhja më e madhe është për bedelat e realisht, kam shpjeguar në konferencë kryetarëve që do me thënë fjala bedel, se disa e kanë marrë për fyre. Nuk është bedel, fjalë fyse. Bedel e thënë në Shqip, përdorej shumë vite më parë, kur në vënd të dikujt shkon të ushtarë dikush tjetër, që të bënde luftën ati tjetër. Dhe keqardhja e madhe është që luftën e Putinit në Shqipëri, po e bëjmë bedelat, si puna e Saliut dhe Ilirit. Zoti Balla, deri tani keni akuzuar përpara truse vetëm zotin Berisha dhe Partinë Demokratike dhe zotin Basha. Ndërkohë sot sapo thash që është dhe zoti Meta. Ndërkohë po sot çorba. Po sot po çorba. Kryeministri deklaroi që është një parti tjetër që ka marrë para nga Rusia. Dini ju, keni më shumë dini se kush është? Po ja kemi thënë këtë gjë. Ju dura pak. Dura pak. Dura se ua kemi thënë, ka një çorb. Dhe në atë çorb ka vite që zien interesat e Rusisë. Kur unë dola para jush, dhe ju thash, si ka mundësi që Sali Berisha votoi rezolutën e propozuar nga Konstantin Kosachev, i cili në vitin 2008 propozoi rezolutën kundër UÇK-s, thik pas shpine Shqipërisë, Kosovës dhe gjithë shqiptarve. Asnjë reagim. Kur unë ju thash që Sali Berisha e ka pritur zotin Kosachev në zyrë, është shpifje. Është shpike e tavlën ballës. Ju e dini që zoti Kosachev në datë 17 dhjetor 2010 ka qenë këtu në këtë godinë? Në 17 dhjetor 2010 ka pritur zonja Topalli. Pastaj, pasi ka mbaruar këtu, zoti Kosachev ka shkuar ke godina përballë, ka takuar Sali Ram Berishën. Dhe ky njeriu që propozoi rezolutën, ky. Dhe e ka pritur Sali Berisha dhe lexojini dhe dëshirën e madhe për bashkëpunim dhe pas 37 ditësh, bedelat e Saliut dhe Saliuve, bashkë me Ilir Metën, sepse ishim bashkëpronarë të koalicionit, si që janë sot, shoqëria aksionere me aksioner nga 50%, kanë votuar në Strasburg një rezolut që i ka bërë dëmin më të madh Shqipërisë dhe Shqiptarve në nuk e di në sa dekada. Sepse Shqipëria dhe Shqiptarët janë një komp që kur nuk kanë bërë një luft pushtuse, janë i kom që çdo luftë që kanë bërë për të çlirosur. Nuk gjen historinë tonë një luftë që ne të kemi shkuar të pushtojmë tjerët. Ne të çlirohemi se gjithmonë na kanë pushtuar. Dhe këtë rezolut që mua vjen keq, që ju merrni me çdo lloj gjëje. Po si ka mundësi që nuk duhet merremi gjithë me këtë që ka ndodhur? Si ka mundësi që Partia Demokratike e Sali Berishës dhe Ilir Meta gjithashtu shkuan të dy, votuan dhe nuk bën asgjë gasmëk për të refuzuar, për të kundërshtuar diçka që ishte gatuar. Dhe si ka mundësi që 37 ditë përpara
kryetari i Komisionit Politikës Jashme të Rusis, të Dumës Ruse, vjen në Tiranë, vizita mbahet e fshehur, tema e diskutimit mbahet e fshehur, dhe Shqipëria shkon voton rezolutën e Rusisë. Tani ka vepër më të madhe tradhtie dhe pastaj shkojmë te përgjigja pyetjes tuaj. E ka bër Saliu këtë se i erdhi e bindi Kosaçevi me argumenta bindse? Apo e ka bër Saliu këtë se e bindi Saliu me legët këtë xhepi dhe firmosin e Bordoros? Dhe një gjë është e sigurt, që Sali Berisha është në Bordoron e Kremlinit prej shumë vitesh. Dhe mos u habisni këtë qenë Bordoron e Kremlinit që kur thynte embargon e gjithë komunitetin ndërkombëtar kundër Slobodan Milošević. Që Sali Berisha duhet sqarojë edhe marrëdhëniet me UDB-n, kjo është gjë që por për shkojmë të parat, po zonja gazetare, është e vërtet që është dhe një parti tjetër e përfshirë në çorbën ruse, dhe që në ditët dhe javën ndihim, pasi si që ndodhi me dokumentin sekret të agjensisë më reputative të inteligjencës botë, si kurse është CIA, kur ne ju thamë në vitin 2018, ore ka marrë para partia demokratike. Cile është kjo partia tjetër? Tani do ja themi këtë, se po ja thamë gjitha sot, pastaj i harxhoni gjitha lajmet. Shumë faleminderit.